ndërruar shikues, u rikthyem në studion e programit ton të mëngjesit e përmenda që është koha për bisedën e dytë në studio. Në këtë pjesë do të flasim për ciklizmin, hiking-un dhe shumë çka tjetër. E me kë më mirë se sa me një cikliste mund të bisedojmë gjitha këto. Me mua është në studio Egnesa Vitia. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. E thashë do të flasim për ciklizmin, hiking përgjithësi, mirë po më shumë do të fokusohemi tek ciklizmi, ashtu edhe si që jeni fokusuar kohët e fundit, si është merresh javë pas jave, organizime të ndryshme me ciklizëm, edhe sa e vreni që ka interesim për dhe sa bëni organizime të mëdhaja për çdo javë. Atëherë interesimi është në çdo herë më i madh. Kryesisht eventet tona ndodhin vikendeve, zakonisht të shtunën apo të dielën, varësisht se si u konvenon anëtarëve tonë. Interesimi çdo herë po e shohim që po rritet, andaj edhe çdo herë po i ndryshojmë edhe pikat me të cilat domethënë jemi fokusu edhe me shku. Andaj se a janë të lodhshme, natyrisht që janë, sepse disa ende nuk janë, nuk e njohin mirë në fakt, po mendojnë që disa po bëjmë garë, e disa të tjerë natyrisht që po kuptojnë që na po e bëjmë për dëshirë, të më thonë për eksplorimin e natyres, e kështë. Po, kërë përmenda hiking-un, shumë shpesh kemi ndëgjuar rastet të hiking-u, do më thonë ecja në për natyrë, në bjeshkët ndryshme, në majat ndryshme të Kosovës, e ndërsa kur flasim për anën e ciklizmit, është ma e fështirë me u gjithë tereni, sepse duhet tjetë tereni me i përshtatëshëm, vendet më të përshtatëshme? Atër tereni kryesisht që indet në për rrugën kryesore, zakonisht në ashkojmë, nëse do më thonë vendosim në atë teren. Por ka raste kur edhe hymë edhe maleve, është ma fështirë normal, po është edhe ma tepër adrenalin. Se për shambull, derisa shkën në për atë teren, e ki shumë ma fështirë, sepse ka kryesisht tenalse, pas taj kur shosh, e ki shumë të porës edhe për një me është shumë adrenalin. Ta ma në shionë. Kur flasim për grupin e juj, Adventure Trips Kosovo, që sa është formua dhe me qka saksisht të merat kote fundit përveç qiklizmet? Atëherë Adventure Trips Kosovo është të melu rrëth një vit, kryesisht kemi fillu me evente private, pas të i kemi eksploru disa zona vetë, por edhe kemi marrë pjesë edhe me shumë hiking-e të tjera, me shumë camping-e të tjera, po ashtu edhe me qiklistat të tjerë, më herët, por tash kemi fillu vetë që një muaj e gjysë. Do me thonë, kryesisht i kemi 6-7 evente dheri tash. Por përveç kësaj, ne kemi organizu edhe Critical Mass Prishtina, që është masa kritike Prishtinës, ku kemi vendosë që të premte në fundit të gjdo muaj të organizojmë në fond proteste në mes të Prishtinës, të bëjmë gjirë në për Prishtinë. Ju ka ra deri tash me realizu në një protest, apo ende për pritni? Jo, e kemi realizu të parën, do me thonë nuk ka pas shumë pjesë marrë, sepse nuk kanë qenë të njohur për këtë protest. Atëherë ka qenë e para me 21 maj, me 25 maj në fakt, të muajit kaluar, kurse tash do tjetë diku me 28 qershorë në Mozgaboshe i bjen. Që do të thotë cila është synimi i kësaj proteste? Synimi është që të kemi më tepër shtigje, që makinat kenë më tepër kujdes, sepse është tepër vështirë me përdorë bicikletën në për qytete, veç mas në Prishtinë, po ashtu dhe t'i themi jo tymit, por po bicikletës. Dhe bicikleta natyrisht është më ekonomike, e shëndetshme dhe ka shumë benefitet e tjera. Kur flasim për evente që organizohen kryesisht vikendet për ciklizëm, si e vendosin do shta vendin, që do e përzgjedhni për javën e ardhshme apo diçka tjetër? Në fillim të javës, kryesisht hënën apo të martën, shkojmë në një vend caktum edhe shiqojmë terenin. A është i përshtatshëm, sepse disa thonë shumë largë, disa thonë tereni shumë i fështirë, zakonisht ka ankesa, prandaj si fillim e kemi gjetë një mes, dikurat 50 km ardhje dhe në të dy drejtimet e kam fjallën, dhe diku si tereni të afërt. Për shambull, këtë jave kemi organizu në Janjev, ku kryesisht i ka dikurat 50 km në të dy drejtimet, dhe e poam që është teren i letë, ku gjdo kush që ka biciklet mundet më ardhë.
kur po flasim për vende si Janjeva ose diçka tjetër që janë jashtë, ndoshta pak më larg, si bëhet? Do thotë nisja bëhet prej Prishtinës me biçikletë apo ndoshta e gjeni një vend pak më të përshtatshëm për më unë? Zakonisht nisemi ne prej Prishtinës, tek sheshi Ibrahim Rugova, zakonisht në ora 9 kemi vend takimin, mirë po gjatë rrugës pranojmë të na bashkangjitem kushdo tjetër. Do me thonë, pauzojmë, bojmë pauzat të ndryshme gjatë rrugës, por edhe në Lipjan kryesisht, për shambull në sërë tereni në Janjev, mundën më na u bashkangjitë shumë për njerëzve. Po është problem tereni për shkak se kryesisht ndoshta ju bjen edhe me rrugë që janë te për të kalushme, te me prej vetura ose diçka tjetër, apo i keni gjetur rrugë të më të përshtatshme që janë jo ndoshta ka rrugët kryesore? Rrugët mundohemi mi gjithë matë përshtashme, po ka rrugë edhe që të bjanë për shambull në autostrat, ku veturat, kur nashojnë si grumbull, kanë më te për kujdes. Por në qendër të qyteteve, zakonisht, është shumë afështirë me përdojrë bicikletën. Po, kur flasim për pjesëmarrësit, i keni fitua ta pjesëmarrësit besnik që tashmë i qëndrojnë besnik qiklizmit gjdo javja me juve, apo ko pas ko e shenit që ka ndryshime, ka interesim më të madhë që t'ju bashkohen juve, e që ndoshta e kanë edhe moshën e kufizume, sepse ndoshta shumë tri nuk mundën me i bodhat shumë kilometra. Në fakt, na kemi fillu vetëm dy persona, unë dhe Dran Dushi, mirë po jemi rritë te për shpejt, tash keme shumë antarë edhe qka është e mirë është sepse gjdo eri keme edhe të ri, po edhe atat cilë ti kemi pasë që prej eventit parë. Do me thonë, nuk kemi ndo një ankes dheri tash, po ju pëlqenë sepse me qiklizm në fakt nuk ka pasë dheri tash evente, edhe ka pasë ndoshta po te për alë të organizume edhe një për arsyve që për nëzit më ardhë, jemi atë, do me thonë na, mirë po na po i shojnë gjdo erë dhe kërkesat e tëne, jo vetëm tonat, po i pysim ku keni qef me shkua, keni ndo një teren, nuk po e kemi fështirë, moshat cilën ne e kemi kryesisht, është mbitet më të dhja, do me thonë. Nuk e kemi caktume, sepse ka edhe fmi që vinë me prind e tyre, nuk është diçka problem, sepse na pauzojmë gjatë rrugës, me që edhe e eksplorojmë natyren ma mirë. Kur flasim për qiklizmin, pse pikërisht e zgjedhe këto? Flasim për ty personalisht, për derisa ke qenë edhe ndër të parat e këti grupi që e keni qyshe përmende bashkë me antarin tjetër. Pse duhet qiklizmi? Pse e zgjedhe ti për vetën? Ndoshta që gjdo javë të bësh tripe ndryshme, të tash në përvendet ndryshme për mes bicikletës? Në fakt, bicikletën e përdori qysh prej moshës 5, dikur, apo 6 vjeqë, edhe gjithmonë kom shku veç të ndru bicikletat, kom qenë shumë e dhënë pas bicikletës, e kom përdorë thuaj se gjdo ditë, po edhe në rrasë mungesës bicikletës, unë gjithmonë kom shku e kom marë ngërmi, ashtë të në konë kom dalë me bicikletë, edhe sa dilëshim vetë, krejtë spontanisht me Dren Dushin, duke bisedu, thamë se se bojna një event, edhe veç me këshyri interesimin se sa është, dhe kure bënë me eventin e parë, ke dikun pjesëmarja dhe rrëth 20 antarë, edhe se cili pëtke kur përbëni tjetërin, kur përbëni tjetërin, edhe na vendosëm me shëndru në organizatë jo qeveritare, dhe kryesisht më mirë me eksplorim të natyres. Do me thonë, nuk është fokusi veç në bicikleta, po edhe në kampingje, po edhe me paraglajdizëm, do të kemi të ndryshme, do më thonë, do të bashkëpunojme edhe me organizatat e tjera. Po, ndërsa, kur flasim për gjitha ta që dëshirojnë të jenë pjesë marës nga tashë, ndërsa dhe nuk kanë qenë pjesë më herët, si mund të bëhen pjesë, duhet që të vinë, ndërsa të regjistrojnë, ose diçka tek grupi juj, apo për mes rjetëve sociale mund të kryje gjithë qka? Munden edhe për mes rjetëve sociale, kryesisht në shkruaj në webfaqen tonë që kemi Adventure Trips Kosovo, por edhe të Critical Mass Prishtina, në të dyja faqet munden me u antarësu, mirë po munden edhe se cili më ardhe dhe pa qenë antar i organizatës tonë. Vetëm me konfirmu në event që vjenë, për mes neve, pas taj nëse shprejnë të rësim për të registru, e registruan pa problem. E kur flasim për gjithmonë për ato këshilla që për ata që janë për herë të parë pjesë e grupit juj edhe pjesë e qiklizmit, qka duhet ndoshta të kenë me veti që t'jenë më të përgaditur, sigurisht një rrugë e gjatë, duhet t'jenë ndoshta dhe veshja me përshtatshme,
duhet të ketë edhe gjëra tjera me vete? Kryesisht, përveç bicikletës që duhet ta kenë, preferohet ta kenë në gjendje të rregullt, edhe pse mund ndodhë një prishje, kryesisht na pajisjet i marri me vete, helmetën gjithsesi duhet ta kenë, ndërsa veshjet si pas kohës, veshjet sportive, ndërsa ushqimet, preferon ushqimet leta, fruta, thata, këto ushqime, do me thonë. Edhe pse ne zakonisht për ushqim nuk i kemi edhe aq problem, sepse kryesisht ndalemi në pika ku munden me përdor ushqime ndryshme, preferohet merret 1.5 litra ujë, minimum, dhe kaq, nuk ka ndonjë veshje të caktuar apo diçka të caktuar. Po, ndërsa kur po flasim për pjesën e vikendit edhe ditën që bën një ciklizëm, kryesisht sa orë ju merrni, sa ora bëhet nisja, sa ora ndoshta e parashini me u kthy ose diçka tjetër? Kjo varet prej terrenit. Mm-hmm. Për shembull, në Janjev nisemi në ora 9 në eventin e fundit dhe parashohim të jemi në Kosovë, në Prishtinë në fakt rreth orës 3. Do me thonë gjatë pauzave, përdorim ushqim, edhe dikur rreth orës 3. Mirë po, në Brezovicë, për shambull, kur kemi qenë, jemi nisë në ora 8 më herët, edhe jemi këthy dikur rreth orës 7, mirë po eventi ka qenë biciklet dhe tren, sepse ne bëjmë edhe evente mix. Si realizohen eventet mix? Për ata dhe do asha me të pyjtë, sepse Brezovica kuptohet që është gogja largë edhe. Po, atëherë, nga Prishtina kemi bë marveshje me Train Kosin, që të shkojmë deri në Ferizaj me bicikleta në tren. Pas taj nga Ferizaj kemi vazhdu në Brezovic me biciklet. Dhe prap jemi këthy në të njëjtin teren, që do të thotë merë gogja ko, por ka qenë për një ma shumë adrenalin, se rruga ka qenë shumë e vështirë, mirë po ka jemi këthy te për shpejt. Po, ndërsa kur flasim për kohën, të dhemi që përshtatet më shumë për ciklizëm, përshtatet koha që tjetë vetëm me djel, apo ndërsa dhe kur koha shi që ko pas koha si djetë të motit, mundet edhe me au prish ndërsa planet? Me pas pak shi nuk është problem, po edhe shumë djel nuk është, po ndjen mirë, sepse shumë lodhje. Ndërsa rreth 20 gradë, 22 gradë është te për mirë koha, por edhe me pas pak shi nuk për kemi fort problem. Po. E keni mendu cila do tjetë pika tjetër pas Janjevës që keni me zgjedhë? Po, me ndojmë në Mirush, vetëm jemi të eksploru disa zona, disa fshatrat cilë të dojna mi kalu në fakt, se për kemi gogja problem në për autostrat për shkak të veturave dhe jemi të mendu për Mirush. Po në Mirush nuk do të kemi, nuk besoj që do të kemi vetëm qiklizëm, por do të shkojmë me ndonjë event mix. Për fund, diçka, për gjitha ta që dëshirojnë të jenë pjesë, pse jo mundesh me shfrytëzu programin tonë të mëngjesit, të me iftu, me u bashkan gjithë, po njëkosisht edhe një këshillë shumë e mirë që do i duhe gjithve. Thuani jo tymit, bashkojeni bicikletës, bashkojeni Adventure Trips Kosovo, edhe hajde një shijojeni një natyrën e bukur të Kosovës. Faleminderit. Shumë faleminderit, po të falenderoj për kohën, për gjitha informacionet që ndajte bashkë me ne, e që po shpresoj që pse jo të vendisohen dhe të shtohet numri i gjithë anëtarëve të pjesës, të grupit të juaj dhe të jenë pjesë e biçikletave. Faleminderit shumë.